Gjatë gjithë ditës, gazetarët e kanë përcjell nga afër zhvillimet në veri të vendit për çka edhe kanë rrezikuar jetën e tyre. Përmes një reagimi, Asociacioni i Gazetarëve të Kosovës ka shprehur shqetësim për sigurinë e gazetarëve, kamermanëve e fotografëve gjatë raportimit nga kjo zonë. Ky asociacion kërkon nga policia e Kosovës që të mundësojë raportim të sigurt nga atje. Në këtë mes, sipas AGK-s, portali Koha raporton se një veturë e ekipit është sulmuar me gur nga persona të maskuar, por që fatmirësisht askush nuk është lënduar. AGK-ja gjithashtu i fton gazetarët dhe redaksit për kujdes të shtuar në këtë situatë vështirë, thuhet në reagim.